Sara Kolami aktualisht është banore dhe Big Brother VIP Kosova, ku me dinamikat e saj ka arritur të rëmbej vëmendjen e mira ndjekësve. Vite me parë Sara ishte pjesë e videoklipit të Ylli Limanit dhe Noizyn. Ky veprim i saj padyshim është komentuar pafund në rrjet, përndryshe Sara ishte pjesë edhe e disa filmave të ndryshëm shqiptar. Kujtojmë se Sara është kapitene e shtëpisë pasi e fitoi sfidën nga vëllai i madh.